Në këtë kohë, kur virusi po merr jetë njerëzish çdo ditë, çdo orë e çdo sekond, më lind pa dashur pyetja. Pse gjithë ky shqetësim kështu papritur? Ku ishte ky shqetësim më parë kur miliona jetë njerëzish vdisin çdo ditë, çdo orë, çdo minutë nga uria? A i dini se gati gjysma e vdekjeve të fëmijëve në Afrikë janë si pasojë e uris? Sa njerëz e fëmijë të pafajshëm humbin jetën nga uria në botë, askush nuk e çan kokën dhe më bën përshtypje gjithë ky interesim gjasme, sikur i bëhet vonë për vdekjet e popullsisë disave. Nëse kjo do të ishte e vërtetë, atëherë diçka do të bëj edhe për njerëzit e gjorë që humbin jetën si pasojë e mos ushqyerjes dhe shkaqeve të tjera që kanë lidhje me këtë fakt. Mjerimi ulet këmkryq në tavolinën e ngrënjes së më shumë se 795 milion njerëzve në botë që vuajnë nga uria dhe nga keq ushqyerja. Nga këta pothuaj gjysmë milion janë shqiptar, afro 15% e popullsisë jetojnë poshtë minimumit jetik në Shqipëri. Këta njerëz jetojnë me më pak se 1 euro në ditë për shpenzimet e tyre personale. Mesatarisht një familje shpenzon 58.5% të buxhetit të saj për ushqim. Por sa më i ulët të jetë ky buxhet, aq më e lartë është përqindja që përdoret për të bler ushqim. Ndërkohë që njerëzit vdesin urie çdo vit në botë, 1.3 miliard tonë ushqime, gati 1/3 e atyre që prodhohen në botë, shpërdorohet. Nga ku 45% e gjithë totalit janë fruta dhe perime, 35% peshk dhe fruta deti, 30% drithra, 20% prodhime blektorale dhe 20% mish. Shqipëria nuk mbetet prapa për sa i përket shpërdorimit, ku humbjet ushqimore llogaritet në 30-40% për fruta perime, nga prodhimi tek tregu, deri në 50% për fruta perime, nga prodhimi tek eksporti, dhe 2% e humbjeve janë nga supermarketet. Në Shqipëri vijon të shpenzohet shumë për ushqimin, i cili zë rreth 63% të buxhetit të familjeve, ndërkohë që shpenzimet e tjera për shtëpinë zënë një buxhet minimal prej 12%. Ndërkohë që në zonat rurale shpenzimet për ushqime janë akoma më të larta. Në familjet e varfra, shifra mund të shkojë deri në 80% të buxhetit për ushqim. Pasi sa më pak të ardhurat të ketë një familje, aq më shumë do të shpenzojë për ushqim. Ky zbalancim duhet që në një farmase të korrigjohet. Por sa rëndësi ka shpërdorimi që ne i bëjmë ushqimit duke e hedhur atë dhe si ndikon tek fëmijët e uritur? Dhe me të vërteta ka vlerë? Le të imagjinojmë pak një tufë bananesh, të cilat janë prodhuar në një vend të varfër që transportohen nga fundi i botës për të ardhur në Shqipëri apo dhe në çdo vend tjetër të Evropës dhe të shpërdorohet vetëm se është nxirr pak dhe nuk na pëlqen. Njerëzit në ato zona nuk kanë ushqim. Imagjinoni pak t'i shihni në sy këta fëmijë të varfër dhe t'i thoni se ajo bananja e nxirr pak është hedhur në plera pa ardhur akoma. Në Evropë po merren masa legjislative për të parandaluar shpërdorimin dhe hedhjen e ushqimeve. Në Francë së fundmi është aprovuar një ligj që e konsideron të paligjshme hedhjen e ushqimeve të ngrënshme nga supermarketet. Duke filluar nga koriku i vitit 2016, supermarketet në Francë nuk lejohen të hedhin ushqimet para datës së skadencës, por duhet t'u adhurojnë të varfërve. Në Itali gjithashtu pritet të kalojë një ligj i cili do të rregullojë shpërdorimin e ushqimit. Po në Shqipëri? Aktualisht në vendin ton, nuk ka asnjë ligj që të detyrojë supermarketet, marketet apo përpunuesit që të kufizojnë humbjet e ushqimit. Banga e ushqimit, vërtet në Shqipëri nuk ka një ligj, por ama kemi dhe ne një bank ushqimi. Banga e ushqimit është një organizatë jo fitimprurëse që përdor tepricat e ushqimit që shoqëria prodhon për të ushqyer të varfrit. Banga e ushqimit siguron ushqim falas nga industria ushqimore, dyqanet me pakicë, supermarketet dhe përmes donacioneve nga programet e ndihmave ushqimore dhe individëve. Ky ushqim shpërndahet më pas tek organizatat e bamirësisë dhe shërbimeve sociale që mbështesin njerëzit në nevojë. Bangat e ushqimit nuk luftojnë vetëm çuarjen dëm të ushqimit, urinë dhe varfërinë. Ato gjithashtu sigurojnë përfitime të vlefshme, mjedisore dhe sociale. Duke përfaqësuar dëshirën e shoqërisë për të kujdesur për anëtarët e saj që janë në gjendje të vështirë financiare dhe veprojnë bazuar në parimet e dhurimit dhe shkëmbimit. Me rritjen e popullsisë, shumë shpejt sigurimi i ushqimit do të kthehet në një sfidë për njerëzimin, duke u kthyer gati në arë, dhe me shumë gjasa ju nuk e hithni apo shpërdoroni floririn. Sipas organizatës së Kombeve të Bashkuara, nëse sasia e ushqimit të shpërdoruar do të ulej me 25%, do të ishte mjaftueshme për të ushqyer të gjithë njerëzit e keq ushqyer. Mos e lër mjerimin e migjenit të ulet në tavolinën e të varfërve. Mos e flak ushqimin në kosh. Dhuroja atij që ka më nevojë. Bëj edhe ti.